Atëherë klikoj. Pishina është tekat i peste. Këtu është pishina. E si mund qikoni këtu është shivola. O zoti ma edhe në vetëm e të dish. E ma dike. Minus 2, vero? Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Stacy, unë jam Eleli, bashkë jemi Stacy dhe Zilfo. Sot te kanali jemi kemi pruar një super vlog. Parte 3 video e frikshme. Jemi me një hotel, me një vend, si Bolzano. Bolzano. Po shtore, po shtore. Nuk e di. E vera kemi lënë telefonin e vabbè, vja tregojmë, është ora 23 gati mesinatës, nuk di po shikohet aty. Edhe ne tani do bëjmë rikujet, okay? Edhe në këtë video, çfarë do bëjmë? Ngjizoni sepse ka muzikë. Atëherë, në këtë video ne do të shkojmë me bon disa gjyro këtë hoteli, mesinatës. Ke pishira me këtë hotelin. Është shumë atëherë, ky hotel është shumë i madh, sigurisht. Edhe ka ndonjë gjë akoma më e veçantë, si më thon, akoma më e frikshme besoj. Unë këtë hotelin, para se mami të më thushi se ne do hikshim të këtë hoteli, unë këtë hotelin këto e kam pa në onder, po jo një herë, dy herë, e kam pa ma shumë se 4 herë këtë hotelin këto. Shumë e frikshëm, hajde prit t'i kima të se ndoshtë të nga muzikë, prit një. Okej, pulemi pak këto sepse duna me fol pak ma... Si me thome, tranquilitet, me shqetsime, pa muzike, edhe atyre. Jemi të hoteli, mami me babi janë të dhoma, tu, jo të flejgjum. Babi është të flejgjum, sepse është i lofë, sigurisht. Mami me kurse është të në pritë, ne dorim qikojme, dheri se mundemi. E që është të thonë, se këtë hotelin këto e kam pa në onder, ma shumë se 4 herë, po nuk isha unë vetëm, isha me shoqen time, se ka emrin Darja, edhe... Ishim unë me këta, aje unë që për zoti nuk është e vërtet, nuk jam t'ja thonë kështu këtë në koti. Edhe do ju të regoj edhe copat se ma janë koma, që pjesat të kësaj soteri se mba i men edhe në këtë ondër ishte shusha ime, se unë qefte, edhe unë do e gjesha. Po kur unë bosha këta gjiro, nuk isha unë vetëm, po kishin disa njerëz atjera se bëshin shumë frikë. Këtë Eleni ja kam thonë për parë, ja kam shpjegu, sepse... është me vërtet shumë e frikshme, unë u kam... Friksu. Friksu, po. Edhe sepse shenë të kërku pishinën, se ishte në altë, e në altë e kati peste, kjo hoteli është 10 kata. Po, është shumë e madhe. Po, shumë. Edhe Eleni aty u friksu. E unë i kam thonë, ja kam thonë edhe mamit e dhe babit, edhe unë i kam thonë, umaj, po pse mas me bërë një video, ku... Gjërëm për këtë hoteli, së ndoshta gjërat se kam pane onder, vabe, nuk e di, provoj qëfar do të ndodhi, edhe tani do të shikoj bashk me ju, besoj se tani ora mesinatës do jetë për forca, të thë, po, edhe për hikim. Edhe tani do të fillojme me ba, gjërat. Atere, ky është vendi parë se këta më vërte nuk kam pane onder. Jo. është tipin... Një sala gjoki, ka disa lotra. Për vogla, edhe për ne. Po, aty ne kemi losë pake. Edhe ndoshta mund të losim edhe pak mrapa. Ndoshta, ndo një gjo. Kam pak frikë. Edhe unë, si mund që i koni dritat. Nuk është asni, edhe kemi pak frikë. Unë pak shumë frikë. Atere, unë besoj me hikë për pak, u zoti matë në rrujë. Si mund që i koni edhe dritat janë fikë, disa janë njëzë. Atere. Tani do ju të regoj shkaltë se kam pa në ondër edhe për ata shkaltë më kanë ardhë në mendje ondërën që kam për, ondërën që kam bë edhe kam bajtë ma pa më benë këtë hoteli. Tani do ju të regoj. Atere guys, këta janë shkaltë se unë i kam pa edhe kam kujtu ondërën unë typet, pero unë mbaj mendë se unë zbritë që ka nga ty. Unë që e fatu se ka pas që e një vazo me lule, edhe zbri... Ta një të mbajtë me në krejtë për zotin. Nuk është një budalike, për zotin është e vërtet. Eleni din se kur bëj shaka, unë qesh. Vju fem dhe tre, hajde t'i kim të mrenda. Unë mbaj menë se kur zbri që ata shkaltë, unë që e fa me një gjo se ishte tip një...
një disa lule, okay? Edhe mrapa visha të kje dhoma këtu, por nuk ishte në lodra. Ishte një dhoma, një dhomë gjumi. Ishte kret dullapi, po, ishte kret dullapi aty, një kravat këtu, po kravat ishte kret i shkatruar, shkatruar. Edhe unë mrapa e unë qefta aty, brenda dullapit. Këta janë të mbaj me, mrapa nuk të mbaj me në gjohë. Ndoshta no, për zoti, me vërtet nuk du me bo mi frisku, me friksu motërën time, sepse me vërtet do t'jem kashe, si me thonë, ku je? Këto. Me bërë këta gjera do t'jem me vërtet shumë me... Kaptiv. Pazë e mërë. Tani, du t'bim. Këtë. Ta vojë ma vonë. Mi, pa. Ma vonë sepse tani... Ndoshta janë akoma të bogjire dhe nga bërtasin. Kur të fleti, kur të flej në gjume, mund vim këto edhe... Okej, okay, on tani besoj se erdhi momenti me mora ascensori. Se besoj se është gjira se në bako me ma frikë. Të hikim të pishina. Okej? Okay? Hajde të hikim të pishina. Është të kati pestë, prit. Atere klikoj. Pishina është të kati pestë. Quindi do hikim aty sipër, po kjo është më afër. Jo, nuk e, unë kam frikë. Ai vërtet, e vërtet, e vërtet nuk bën kjo. No, ne ja themi. Sepse kjo përpara nuk boshe dhe kina frikë për zotin. Quindi më mirë me evitu. Ok, shikoni. Ma ki ka kjo e? Në shto skerçande, jo. E, no, nuk du këta, unë pra du këta. Po pse nuk e hap? E le të provojmë hyr? Jo, ama se kam shumë frikë. Okay, guys. Se kam frikë. Ku është kati pestë? Kati pestë këtu. Si mund shikoni, pestë pull. Se është pishina. Po. E tani. Edhe ne do dalim nga kjo derë. Kurse nga kjo dera është dhoma gjumi. No, nuk është dhoma gjumi. Jo, edhe atje. Po. Nga këtu. Sepse dhoma gjumi jon është 5 6 No, çfarë numri është jona? Nuk e... A, 5, 5, 6. O, mjë dhe jo. Okej. E të këmë nëmëra, në bëjmë pak pikë. Turudu... Turudu... Shina... Ashtë mbyë dhe? A, ashtë e haptë. Ashtë e haptë. O, zoti ma, ka shkallë? Jo, nuk ka drita, ma. Ska drita, Eleni... Ska drita. E, ma, jo, jo, jo. Prit, prit, këto ka drita, këto këta... Okej. Ka drita? Këtu është pishina. E, si mund qikoni, këtu është shivëllë. O, zoti, ma, Elina vetëm, e të të dish. Mama, dike, mama. E disha se do të marrëshim edhe tjetërën. Telefonin tjetër me bo dritë. O, zoti, ma, kina frikë, ka e si në tuta. No, këtu s'ka drita. Se ta buj me hika të, unë kam frikë. Po, me jam shenësori. E, po shpetë, sepse mra pa po me hap tjerte. Po, përse nuk vriku janë shkallët. Hajde. Sepse po me pri... O, zoti, ma. Kam e jam të marrë sipër. Jo, kam shumë frikë, aman. Do hikim poshtë me hëmje telefon me bo koma në gri, sepse veç minë e dorë nuk mund mëni. Do të shikoni zemën ti me sa është të bo. Ishim aty vetëm, te kati fu... No, te kati 5 të aty vetëm. Bo më fale, kati 10 nuk është këto. Po nuk jam... Kujna të hikë? E kam thyrë, dy. Po, sotima. Se këto... No, no, të është garajti. Oj, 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 no, no. No, ka ti katër, o zoti ma, ka do hikim. Jo, aman. No, nuk jena të talë. Ja, Eleni, ka ti pes në qote pishina, pse këto nuk hapet? Minus dyshi, është garajti. Rete një aman, se jam duke fiksu shumë. Ne do hikim të ka ti zero. Po pse të zero, no? Jo, mbydhu, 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 no, mbydhu, mbydhu, mbydhu. Ku je tu hikë, ostejs, do të hikë, minus 2. Minus 2 të qëtë e garaj di. Këtu nuk është. Tu e ti. Këtu ku jemi? Ku hapet? Jam e ki 5. Po, këtu është pishina, këtu është pishina. Ke 0. Imi të 0. Nuk jemi ke 0. Po, a që do të e po jo? Po, kushtë është të thirë? Unë kam vetë katin zero.
Po kje, nuk bëhet, ta në fëna. O, zoti madhë. Po pëse vete? Ka ti zero. Ok, zero. Ka ti zero. Kusha? Të dyja. Të dyja. Restoranti. Ka të dalim? Ti. O, zoti madhë në ruj. Mamma mia. Ma che cacchio è questa roba? No, priti, a te, një, due, tre. Guys, edhe sepse, na bon pak si me thonë, me rajonu, sepse me një ashensor, ka atat janë ata se dinane, edhe me një ashensor tjetër, ka atat ndryshojnë, që te kati pest është dhoma jonë. Pse te kati pest është pishina? Edhe sepse tek ati zero është shkruajtur bar restorante. Ku? Po ne kemi arritur me këta dy ashensora. Na pritni. Ne kemi hik sipër tek ati 5 me këta ashensora. Okej. Okay? Kena hik tek ati 5 si mund shikoni, është akoma aty. Kur kemi zbritë? Kemi zbritë me këtë këtu. Sepse kë ashensori këtu nuk na ka bërë me ardh këtu poshtë. Që nuk në hapë shi deren. Jo. Nuk janë të tatë, gaj. Që e keni shikur është evidenca propio. Hajde ti këmë të mbrella se nuk ka muzikë. E nuk... Sepse ka drejtë e dhe. Ka pak frikë, në mërte. Okej. Është pak si me thonë, stranë o kje situata këto. Në mërte. Duket edhe si në të bo finë të për... Nuk dina si mja shpjegu. Mund të vini edhe këto të ne. Mund që ikoni, nuk është asë gjofinta, është të ndrejtora. U kam la për pare dhe nuk i kam tharë mirë flokë, si mund që ikojt. Këmë në kujet, bu, me mërte, pa fjallë. Pa fjallë. Nuk në kanë do dhurë, asë një, qaj, veç dhe kjo hoteli këto. është të ndrejtora. Edhe, pa bën shumë frike, ku nuk është asë një. Ina, ma, infatti, të kati pestë. Të kati pestë edhe pa drita. Që aty të pishina do t'jendi sa drita. Aty s'ka si gjon. Bë. Janë kurioze me shikur rrugë të tjerës. Bu, nuk e di. Neve kina hik me ata shensora, edhe nuk na ka bë me zbrit me ata shensora. E vërtet. Tani do bëjmë një gjyro tjetër, me shiku çfarë ka tjetër. Interesante. Edhe do ju marri me ne. Më rëni të një. Këmë e kajke. Për real, da. O, guys, Eleni, ishi mula të të bari, erdhë... E më në bare, atë, ishim këtu, Eleni ishte mërzitur me muna sepse nuk i këshim të dhoma. Dere është këtu, gje... Kja hiku atë, edhe këngë shikoni, këllone, shëjën e babit, e pse e ka përblas këto, ose ti më nërruj. Ose të, më shkriva, Elen, ose ti më dhe. Po ti nuk shiko fare. Madonna, o pse o kajtë nuk e filmova këtë skenën? Altro che video frikshme, këtu është të bo video fani, në asikurisht ti në të to. Okej. Unë do me hikin të dhoma. Nuk do hikin të dhoma. Qëfar do të bësh të dhoma, më falj? Hajde të lozim këtu, po me flegjum, hecës. Të bëjnë gjirët të tona në këtu. Edhe hajde të bëna një loje të vogël, do shta ndodhë në një gjo. No, bo nuk e di. Bajz në këni, avash-avashë, po pëllemi të dhoma, sepse kemi shumë frike edhe... Po jo, ti nuk e koftua si jo. Qarë. Ok, ndasht të po dhe këthimi të dhoma dhe bo. No, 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 nuk jam të talë të në frikë, pritë. Këtë që përra është? Kam frikë, e gratel ka, vëllo. Po i kemë të dhoma jone, ka ti pestë.
Edhe tani do pyesim mamin, po më ikte bari me blen diçka me mamin, sepse jo, unë vetë do më marr Beatricën. Beatrice është fliqju. Unë vetëm kam frikë. Ti nuk e frikë? Bari është plot me njerëz. E vërtetë. Ku ke ira gjami ti? Kati pesta. Shikoni, dhomat që janë deri kati djetë. One, jeni, këtë ashtensori nuk e kam frikë sepse bokje ashtensori. E kam bërë edhe vetë? Po, e vërtet, kjo ashtensori edhe unë e kam, no. Jo të jo, unë. Por po, kjo ashtensori bonë, po a jetë jetëri jo farë. Nuk do t'i për matë. Jam në kokën. Edhe unë kam. Do me hikë facilëta. Në kam e jo. Atere kajse. Video më po e mbarojnë këto sepse është ora, sa është ora prit? Nuk të lecë. A, është ora 1:53. Është shumë rënë edhe ne tani do të mbëzim video. Këto. E, me vërte u kemi... Drenë shumë. Po, kemi një drejt tani. Jashta, këto të hoteli. Edhe... Edhe tani do të ikim ke dhoma, po, në friqume. Edhe sepse është pa vonë. E, ju duan shumë, bëni subscribe të kanalion për një part 4 video frikshme. Bëni follow në Instagram edhe në TikTok, në linkun poshtë kemi për boxi. Ne ju duan shumë, love you so much and bye bye. Bye. Të shifim i vitin e radhës.